Din Kulloli nga fshati Dumrej, njësisë administrative Fiers, është i vetmi që ka ngritur sektorin e makinerive bujqësore në këtë zonë. Në oborrin e shtëpisë ai ka 2 autokombajna, 40 ora, një makinë korse dhe të gjithë agregatet bujqësore. Gjatë këtyre viteve, Dini u ka ardhur në ndihmë të gjithë fermerëve të zonës që kanë patur nevojë për korjen e grurit, plugimin e tokave dhe për punët e tjera në bujqësi. Kam investuar shumë për të qëndruar në vendin tonë. Kjo shpitime, edhe veni zhvillohet, dhe fermerët kryen hallet, e kam kryu gjithë mjetet. Me zëtora, me mbëdharkose, me mjetet e agregatet e gjithë lojt që do bujësia. Në një intervjis për RTS-n, ai tregon se makinarit bujësore i bleu pas punës disa vjeçare në emigracion në Greqi. Në çdo stin të vitit me mjetet e ti, Dini ka qenë në shërbim të shumë fermerëve, fal edhe çmimeve të arsyeshme. Për shumë vite pati sukses në biznesin e ngritur prej shumë vitesh. Këtë vit, për shkak të krizës ekonomike, çmimeve të larta të karburantit, kërkesa për mbjelljen, korrjen dhe plugimin e tokave bujqësore ka qenë e ulët, aq shumë sa i thotë se po shkon drejt falimentimit. Çmimet e larta të plugimeve, të korrjes, me çmime që me karburant, me pjesë këmbimi që marrim, dhe kosta e lartë. Fermerët kanë bërë dorëheqje nga bujqësia. Kështu që unë dali i zbulur në këtë mes, edhe jam drejt falimentimit.